Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër në bashkëpunim me shërbimet e patrullës së përgjithshme, të mbështetur nga forca e posaçme Shqiponia, menjëherë pas marrjes së njoftimit se në lagjen 3 heronjt, një shtetas kishte kanosur marrëmzjarrin një shtetas tjetër, kanë organizuar punën për identifikimin e autorit dhe zbardhjen e rrethanave të rastit. Falë reagimit në kohë të shërbimeve të policisë, u bë i mundur identifikimi, kapja dhe arrestimi i autorit të dyshuar, shtetasit me inicialet ASH 26 vjeç, ka veprimet e para procedurale. Dyshohet se pas një konflikti për motive të dobta, shtetasin me inicialet ASH ka kanosur shtetasin me inicialet GG 20 vjeç, duke qelluar marrëmzjarri automatik në ajër. Shërbimet e policisë kanë bërë të mundur edhe gjetjen e armës së zjarrit, me të cilën dyshohet se 26 vjeçari qelloi në ajër gjatë konfliktit. Ndërkohë vijon puna për dokumentimin e plot ligjor të rastit. Materialet procedurale do t'i kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.